gati u vërtetu që unë jam e diagnostifikume me kancer gjirit. Nën e tre fëmijëve. Me jetë të gjatë. Faleminderit shumë. E kam djalin anuarin 12 vjeçar, vajzën e madhe dua 9 vjeçare dhe Irisin, vajzën e vogël 4 vjeç. Jam muzikante me profesion, saktësisht solo këngëtare. Mire me muzikë, po thuaj se të njëjtën time. E maj mend vetëm prej vogël, kur ka marrë pjesë në akordet e Kosovës, pasaj në festivale tjera, mande kam vazhdu rrugtimin të mënyrë profesionale, do me thonë me muzikë. Nuk është që kam pas probleme shëndetësore, diçka bile, unë punoj shumë, nuk ndalim asnjëherë, edhe do me thonë, nuk kam pas kur far paraprakisht ndaj alarmim në shëndetin tim që me marrë vesh që kam smungje diçka. Tash verës, sa ishim në pushime tu pas tru, e kom vrej që diçka kam në gjion e majt. E si ishte ajo ditë, ajo moment ose? Nuk i kom thonë kërkujt njëherë. 4-5 dite po majtë për veti, mas 4-5 dite kom diskutu me shkelzin me burë. Edhe, si kom ardhë në Prishtinë, jo këty, me njerë e kom bo terminin të mjeku. Kur shkova, herën e parë, thash, doktor, a mundesh, së ndështë a thash edhe s'kom kur gjo, po mu po mdu këtë që kom diçka. A im kontrolloj edhe tha, jo, është diçka. Me eho kure kontrolloj e po që është një gjëndër, jo e mirë, por preferoj me bo mamografi. Unë e bona, me një herë e caktova terminin për mamografi, edhe mamografia detektoj që diçka nuk është në regull, pas aso e bona edhe biopsin, edhe analizat tjera shtis, edhe aty u vërtetu që unë jam e diagnostifikume me kancer gjirit. Fotografit e para që të dollëm? Fëmit. Part. Kënë e pate ofër që të ka thonë djils, e cim para, se sot... Herën e parë kërkan. Kërkan, vetë ke shku moj. Mirë, edhe pas taj hapi tjetër pas këti lajmi, ku shkove? Pas këti lajmi... A i kishe preferu të gjithë me shku vetë? Jo, si jo. Kësha preferu, po unë, kur shkova i rënë e parë, shkova prap me bindjen që sërë diçka, është diçka ndoshta në i gjandër. Unë, përpojës kësaj, kam kalu një periud ko gjatë fështirën, këtë krejt periudën kur unë jam diagnostifiku, se të njëtën ku edhe nënën e këm pas me shëndet jo mirë, ka qenë të luftu për jetë edhe ja. Me datë 28 gusht të këti viti, unë jam operu, dhe me rekomandimin e doktorit është dash me hek krejt gjion, përshka këme i parandalu rëzicet për ma vonë. Këmë thonë doktorit që ashtu që shumë thune që është ma mirë, unë e kam e vepru. Normalisht që s'ka qenë e litë, me marë si vendim se me gjithat është një organ, sidomos për neve femrat që, por, kur e kam di që është për të mirën time për matutje, jo mundu me pa anën pozitive për mes kësoj që une është mirë me jetu halo ma gjatë këtu me ratë tjirat. Edhe momenti par ka qenë një farë sfide në vete të nesërmën pas operacionit me njerë të nesërmën kur kam hy në atë dhomën ku e buen pastrimen e barës e plagës aty për hertë par se ka femra që nuk e shiqojnë. E di, se ka femra që i ikin atë i ikin. Une me njëherë e kom shiqu, do me thonë. Me njëherë e kom shiqu edhe qetë kom dajtë. Deri sa e pastrun, motra, doktore, krejtë. Kur kom shku në dhomë, kur kom hinë dhomë,
shkelzini ka qenë me mu, edhe ai dul diçka deri jashtë me kry një pun, nuk kom fillu me qajt. Ato e kom pas, dhe me thonë, në sfidën vete ka qenë, se nuk është letë me pa vetër. Apo, jëmë shpraz, edhe andi kom pshillot edhe kom thonë, duhet me vazhdu tutje. Duhet me kalu edhe këtë sfit. Edhe dita ditës që më të e marrë fitën, asë po du mu dorëzu, asë një herë. Edhe dhe ka momente kur thu, jo më lodhë mo, po. Ke dhimët, ke emocionalisht nuk je bashkë stabile, që është nështë ta ki qenë për para, po gjatë që shumë e kuptushme, se njerët cilët po diagnostifikonin me kancer, emocionalisht më adhejën shumë, unë mendoj që duhet me pas njerëzit kujdes kur i qasën më adhejën një personi, se emocionalisht tehet, nuk është lehtë me u përballu. Por, unë kam pas fat që i kam tre fëmijë, e kam bashkëshortën, familjen, shoqninë, kolegët cilët tepër më kanë. Tregon a diellza në çka ne duhemi me pas kujdes. Kur takojmë një grua të prekur nga kanceri i gjirit, kemi shumë dëgjues, kemi shumë shikues që po na ndjekin tash. Në rast se ne takojmë dikë të prekur, cili është fjalori që s'bën me përdor, që i bën ato mundi keq, ose pyetjet, se ne jemi popull kurështar, e teprojmë me pyetje, ne e teprojmë përditshmëni, lemo në momente si këto. Pyetje kemi zakon me bu, vetë të jemi shumë kurështar. Qka mu më ka pengu kur dikush, edhe po më pengon halo ose ko, kur dikush po ma bën, a pa tjetër u desht me hek krejt gjiona, pse për ungute se dyqy shumë shpejt ty të ndodhe edhe, do shta se ki pas kancer, a dhe një ndo, ma doktor se doktor. Mande tjertë, mos prano kur qysh me marrë kemioterapi, adhe një janë disa qysh, qëto janë që duhet me pas kujdeset ti, edhe ashtu kështu mendjen e ki shumë trubullt. Nuk duhet edhe dikush me të bo halama shumë konfuz me krej gjendjen cilën ti e ty e kalu. Tjetra unë kësha dash që mos me shqyqu, njerin që është diagnostifiku me kancer, mos me shqyqu se gjuna. Ose si njëri, po, ose, smut është, keq është. Smut, do me thonë që mu po më shë, unë jëmë qu, jëmë vesh, edhe që po marrë në mision të ti, unë jëmë të ju luftu, po, halos, asë s'kom vdek, asë po du me mendu andena, dhe në po du me mendu që kom e vazhdu dhe shumë gjatë. Po ato gra që janë të prekura, në qka duhet të kenë kujdes për vetën, qëfar mesajji për cilë për gjitha ato gra? Duhet qëtësin mas pari të ke. Të mirën me shëndetin edhe me ndorë të ke fundit, se tash kjo përpos që të atakon në fizik, është edhe në anën psikike pak ndikon, emocionale, që duhet me rujë qëtësin sa ma shumë, me majtë pozitivitetin, edhe mës me hup vullnetin, edhe mës me hup vullnetin me luftu, tutje, që me qenë fëtimtare në fund. Po du mjë bua apel të gjitha nanave, po. Grave, shoqeve të mija, që kontrolat të bojnë sa më herët, edhe mos me e lonë deri sa të vjente ajo. Tash, sidomos në këtë muajin të torë, ka shumë aktivitete që pëmbohen për parandalimin edhe për detektimin e hershëm të kancerit, kështu që kisha lutë të gjithave që t'i bëni mamografi, t'i bëni kontrolat e rregullta, sepse mundeni me nxënë në kohë. Kështu bravo për forcën, unë jam shumë e lumtur që të pata në studio me përcjell këtë mesazh. Faleminderit shumë për ftesën. Unë po pres tash edhe mjekimin matutje. Edhe po do më thon gjitha grave, femrave që janë të prekura me kancer gjirit, mos më dorëzu asnjëherë. Edhe me mendu që fundi ka me qenë i mirë për se cilën. Kjo është ajo që na mban. Sa dështi të i kalushëm të pakten, kështu veç forca e jonë duhet. Po, e vërtet. Ishte knatësit, jëtës. Knatësia ishte imja, dhe të falemderoj shumë.